Do të ndalemi fillimisht për të folur mbi ngjarjen e rënd të ndodhur mbrëmjen e djeshme në Shkodër. Me dy plumba, një në shpatull dhe një në bark, është plagosur 34 vjeçari nga Sanxhaku i Kurbinit, Vincenz Piroli. Në dëshmin e tij, 34 vjeçari ka deklaruar se është qëlluar me pistolet me silencator nga pas, teksa i ishte duke ecur. Ndonse është plagosur në Shkodër me dy plumba, Vincenz Piroli ka marrë në telefon një person i cili e ka dërguar atë në spitalin e Lezhës. Detajet e tjera do të kemi në këto momente me kolegun Gjesh Figuri. Gjesh, të përshëndes, çfarë detaje të reja kemi nga kjo ngjarje, cili ka qenë shkaku dhe pistat e hetimit? Afërsitë e urës së Baçallekut para se të hyjë në qytetin e Shkodrës, ku bëhet e ditur se shëlluar me dy pluma me silenciator nga persona ende të pa identifikuar. 34 vjeçari Vincenz Piroli duket se ka lidhje me një ngjarje të ndodhur. Disa muaj më parë në Maltezi, ku ka mbetur i vrarë një 69 vjeçar, për të cilën në fakt policia malazese dyshon ka dyshimet e forta se janë pikërisht dy shqiptarë të cilët i ka akuzuar për këtë vrasje. Vincenz Piroli në fakt ka qenë ditën e djeshme në këmbë në afërsi të urës së Baçallekut, kur është qëlluar me dy pluma me silenciator. Njëri ka kapur në pjesën e barkut dhe tjetri në shpatull, çfarë do të thotë se atentatorët janë afruar 34 vjeçarit, por që ai nuk ka deklaruar se t'i ketë njohur, apo t'i ketë konstatuar se cilët janë për shkak edhe të mungesës e zhurmës. Duket se edhe policia Shkodrës nuk ka qenë në dini të ngjarjes deri në momentin kur i plagosur ka mbërritur në spitalin e Lezhës. Sipas të dhënave të parë, në fakt, thuhet se 34 vjeçari Piroli ka qenë në shoqërinë e një personi të tjetër, i cili edhe e ka futur në automjetin e tij dhe me kërkesë të 34 vjeçarit e ka sjellë në spitalin e Lezhës, duke qenë se është ndjerë më sigurt, pasi në Shkodër ka patur dyshime se mund ta ndiqin ekzekutorët. Gjatë rrugës ai ka telefonuar edhe familjarët e tij për t'i treguar se duhet të kenë kujdes për shkak të atentatit që është kryer. Hetimet në fakt edhe në bashkëpunim me policinë e Shkodrës dhe është bërë edhe prangosja 34 vjeçarit në Tiranë në fakt nga policia e Shkodrës. Ndërkohë që duhet të theksuar që në fakt 34 vjeçari Piroli akuzohet për një vrasje të ndodhur me 4 korrik 2021 ku u vra një shtetas malazes 68 vjeç, momçilla Gjurishiq, i cili sipas të dhënave të para mendohet se ka qenë vrasja e tij është kryer në shenjë hakmarrje, për një tjetër vrasje që djali i 68 vjeçarit kishte kryer po në qytetin Ulqinit ndaj një shtetasi kosovari. Sipas të ditur për vrasjen e Beçliga 53 vjeç nga Kosova. Po si pas policisë malazese, thuhet se vrasja e gjukës pasi dyshohet se dy shqiptarët e akuzuar për këtë çështje, Vincenz Piroli dhe Dorian Lala nga Kurbini, dyshohet se ta kanë kryer vrasjen me pagesë. Mirë po, për shkak se Shqipëria dhe Malezi nuk kanë marrëveshje ekstradimi, ka qenë e pamundur ekstradimi tyre pavarësisht se policia malezese ka shpallur në kërkim dy të rinj. Sipas tyre pretendohet se ka shenjë, ka prova të mjaftueshme kundër dy shqiptarëve për vrasjen e kryer në korrik të vitit që shkoi. Ndërkohë që policia malezese pas 3 muajsh hetime doli në një konferencë për shtyp pikërisht në tetor të vitit të shkuar, ku edhe identifikoi dy shqiptarët, madje edhe i shpalli ata në kërkim për akuzën e vrasjes së 68 vjeçarit në Maltezi. Tashmë do të jetë policia e Shkodrës, e cila në bashkëpunim me prokurorinë do të vijojnë të tjera hetime, sepse janë marrë momentet e kamerës sigurisë në Shkodër, në vendin ku është kryer edhe atentati ndaj 34 vjeçarit dhe ku duket pikërisht momenti i kur është qëlluar ndaj tij, por që ende nuk është identifikuar personat të cilët e qëlluan në drejtim të 34 vjeçarit, ashtu siç edhe nuk është bërë ditur ende se kush e solli Vincenz Piroli në Lezhë, pasi
Në momentin që automjeti ku ndolli i plagosur 34 vjeçari në momentin që ka lënë në spitalin është larguar më njëherë. Në fakt, duhet theksuar që edhe spitali Lezhës ka kamera sigurie, por për të cilat policia ende nuk ka dhënë një konfirmim nëse kanë identifikuar 30 personin që ka sjellur 34 vjeçarin për të kuptuar nëse ka arritur të shuaj autorët e plagosjes Vincencit ose jo, por që janë detajet e tjera që sigurisht prokuroria për shkak të hetimeve intensive që po kryen ende nuk i ka bërë publike. E qartë, Gjergj, të falenderoj për gjithçka për çollë. Ishim me kolegun Gjergj Figuri, i cili na ka raportuar detaje lidhur me plagosjen me dy plumba të Vincenc Spiroli, 34 vjeçarit nga Sanxhaku i Kurbinit, i cili është plagosur pikërisht mbrëmjen e djeshme në Shkodër, dyshohet se ngjarja lidhet me një vrasje të kryer në Malin e Zi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.